Në Vjenë sot janë takuar ministri i jashtëm i Maqedonisë Nikola Dimitrov, homologu i tij grek Nikos Kotsias dhe ndërmjetësi i Organizatës së Kombeve të Bashkuara për çështjen e emrit Matthew Nimitz. Në kryeqytetin e Austrisë, Dimitrov dhe Kotsias u takuan edhe një natë më parë për të sqaruar pozicionet para takimit me Nimitzin. Mediat greke shkruajnë se vendi i tyre ka përpiluar një pjesë të draft marrëveshjes, e cila do të jetë bazë bisedimeve të Vjenës. Bisedimet mund të vazhdojnë edhe në takimin jo formal të ministrave të jashtëm në Sofje më 15 dhe 16 shkurt të ejten dhe të premten. Pjesa tjetër e draft marrëveshjes, sipas mediave greke, do të diskutohet në Shkup pas vizitës nëpërmjet rrugës ajrore nga Athina, kur edhe në praktik aeroporti në Shkup të marrë emrin e ri. Edhe pse zyrtarisht palët nuk konfirmojnë, mediat thonë se bisedimet nuk zhvillohen më për të përcaktuar se cili do të jetë emri, por përdorimi i tij, nacionaliteti dhe gjuha. Nektarios Santorinos, ministër në qeverinë e Ciprasit, në intervistën për televizionin grek Sky, nuk komentoi takimin e sotëm, por ishte i prerë se emri Ergas Omnes nënkupton ndryshime kushtetuese. I pari i Selanikut Janis Butaris nga ana tjetër propozoi që në frymën e miqësisë së mirë të mendohet rreth riemërimit të aeroportit të Selanikut dhe stacionit të autobusëve që mbajnë emrin Maqedonia. Pasi deklarata e Butarisit hasi në reagimin e opinionit duke kërkuar edhe dorëheqjen e tij, nga qeveria greke thonë se mendimi i tij është personal dhe sugjerojnë të lejë më një anë çështjet e diplomacisë. Në kuadër të bisedimeve nuk përjashtohet mundësia që së shpejti të ketë edhe një takim tjetër mes dy kryeministrave Zoran Zaev dhe Alexis Tsipras. Burime nga qeveria ditë më parë njoftuan se muaj mars mund të jetë vendimtar për emrin dhe në rast se marrëveshja dështon, nuk përjashtohet mundësia që në negociata të përfshihen edhe lehtësues diplomatikë.